Rita, nëse mundemi që da nisim pak bashk, si është pritur ky studim në Londër? Shifrat vërtet janë shqetësuese. Sigurisht që abuzimi si fizik, ashtu edhe verbal, ka ardhur gjithnjë edhe në rritje. Këto shifra çdo vit vazhdojnë dhe rriten, dhe vetë fakti që këto shifra po rriten është shqetësuese. Por lind pyetja, si është numri i abuzimeve anasjelltas nga mësues nxënës, nxënës mësues? Si është? Dhe kur krahasohen të dy shifrat, është shqetësuese fakti sepse në të anasjellt numri është më shumë se sa i dyfisht. Dhe ku po e marrin këtë sjellje këta fëmijë? Okay, dyfisht? Të lutem, vetëm për ta sqaruar pak Merita. Pra ti thua që sjellja, dhuna që mësuesit ushtrojnë ndaj nxënësve është dyfish. Pra më shumë se 13%, 26% gati. Po, kam disa statistika faktikisht të vitit 2018-2019 për para Covidit, pa. Që mos të zëmë si arsye se ishin ndoshta pasojat të Covidit, të cilat thonë që edhe këto janë shifra nga qeveria britanike të vitit 2018-2019, që thotë 29.000 nxënës ishin të përjashtuar gjatë këtij viti për një periudhë të caktuar, kurse 817 përjashtuar përgjithmonë për sulme fizike ndaj të rriturve. Kurse 67% 67226 nxënës ishin të përjashtuar përsëri për një periudhë të caktuar dhe 650 përjashtuar të përhershme për një sjellje kërcënuese ndaj të rriturve ose ndaj mësuesve.